Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Premium Channel, si gjithmonë me oferta e ditës ku do të keni mundësinë për të pasur gjithmonë eksperiencën unike me çmimin më të mirë të mundshëm që patjetër partneriteti ynë i përhershëm me Vast Tour Operator ofron. Ditën e sotme në fakt do të shkojmë pikërisht në një resort i cili nuk është aq i panjohur për ata të cilët janë ndjekës të rregullt të oferta e ditës. Hajdar Pasha Palace, pallati mbretëror në cilin do të mund të kaloni pushimet tuaja, pushime fantastike në brigjet e Antalias, ku do të mund të shijoni pushimet mrekullueshme qoftë brenda faciliteteve dhe ambienteve të rezortit, por gjithashtu edhe në pjesën e plazhit, si një prej brigjeve që ka ujërat e kristalta dhe natyrën më të mirë dhe më të bukur për të shijuar. Jemi në zonën e Alanias, e cila jep mundësinë akoma edhe më shumë për të realizuar një sër aktivitetesh qoftë në ambiente të jashtme, por gjithashtu edhe nëse do të shihni pjesën kulturore dhe antike dhe historike të qytetit. Kështu që është Antalya dhe Alania veçanërisht si një prej zonave më të kërkuara nga turistët e shumë të komsive të ndryshme, kështu që pse jo edhe ju që po na ndiqni këto çastet mos përfitoni nga oferta e ditës së sotme për të shijuar edhe Alanian, por gjithashtu eksaktësisht Hajdar Pasha Palace, që është ambienti i mrekullueshëm në cilën ju do të keni mundësinë për të kaluar 6 ditë të plota pushime në një vlerë nga 899 euro në 699 euro. Pra kemi të bëjmë me një zbritje të konsiderueshme prej 200 euro, kështu që nuk është pak në rast se ne do të mendojmë impaktin që ai do të ketë në buxhetin e familjes suaj në rast se niseni si një familje. Do të mund të niseni pikërisht në datën 4 gusht nga Tirana drejt Antalias, në datën 4 gusht në një udhëtim mjaft komod, rreth 1 orë 30 minuta, në një udhëtim i cili është i menduar në detaje nga agentët e Vast Tour Operator për të shijuar më pas eksperiencën tuaj të plot 6 ditore atje. Në fakt është ai momenti pikërisht i përshëndetjeve të dyja palëve, pra nga Tirana, nga Shqipëria dhe gjithashtu edhe nga Alania, si është situata mjaft mirë, por do të shohim akoma edhe më shumë detaje pikërisht për Hajdar Pasha Palace dhe këto do të na jap njëri prej menaxherëve, zoti Ashkan. How is the situation in Hajdar Pasha Palace? What can you tell us? It's good right now. The weather become hotter than the March and April or May. And we opened the season in Hajdar Pasha Palace at 15th of March, and now we are one of the early opening hotel in our destination. This early opening affects our stays positively as well. In this season, we have guests from more than 45 countries, and now we have more than 20 of. We are working with them incentive stays. In this pandemic duration, if there is any changing at travel policy, we can focus on the other side as well. Now it's going good in our site and it's busy really right now. We are one of the early opening hotel in destination. We have opened the hotel at 15th of March this year, and we are now one of the early opening hotel in our destination. This early opening affects our sales very well because we are working with more than 45 countries, and now in the high season we have intensive sales in more than 20 countries. And in this pandemic duration, we can focus in the other destinations as well for getting sales. Now, weather become hot and the families start to their holiday, it's good and sales are good as well in our site. Yeah. I'm going on with the translation and later on we'll ask you the next question. Në fakt e pyeta për pjesën e si po ecën sezoni, pra si është sezoni në këto çaste, si është gjendja në Hajdar Pasha Palace, dhe në fakt zoti Ria po më thot, zoti Ashkën po më thot që ka nisur sezoni që në 15 mars. Pra kemi të bëjmë me shumë muaj përpara, ka nisur sezoni mjaft herët në këtë resort i cili me sa duket e ka tradit pjesën e të shërbyerit në çdo kohë të vitit, kështu që po ecën mirë situata, bashkëpunojnë me pothuajse 45 shtete dhe gjithashtu synojnë për të zgjeruar akoma edhe më tej gjeografinë e bashkëpunimit. Është një eksperiencë e mirë dhe për sa kohë që nga 15 mars deri në këto çaste nuk ka pasur asnjë ankesë ose pengesë rruge, atëherë do të thotë që situata dhe gjendja është mjaft e mirë. What can you tell us and the Albanian audience regarding Hajdar Pasha Palace? Which are some key elements that Albanian tourists should know before coming there? Because Alanya, as you know, it's located in the south coast of Turkey, and Alanya is famous with the historical places, beaches, city life, and also natural life over here. And we are the part of this amazing city, and we have to do our best business worthy to that city. We are proud with our foods and beverages. Our concept is ultra all-inclusive with 24 hours, and the system works very well. In the night, if one of the guests requests anything, we can do that as a food and beverages as well.
And pandemic measures are applied according to requirements of Turkish government, Ministry of Health and Ministry of Tourism. That's why the guests can come here in the pandemic situation with the safety and healthy over there. This is one of the important one to travel to Turkey and to Haydarpaşa as well. Yeah, this is really important in fact. Pyeta se cilat janë ato detajet të cilët pushuesit nga Shqipëria do duhet të dinë përpara se sa të vizitojnë pikërisht Haydarpaşa Palas, dhe e nisim me natyrën. Ka një prej natyrave më të bukura. Pra ndodhet në pjesën në brigjet jugore të Turqisë, në pjesën në kontakt me detin e Mesdheut, pikërisht zona Alanias, mohirat e Kristalta me plazhet fantastike të arta, kështu që do të jetë një eksperiencë e mirë për të shijuar në Haydarpaşa Palas, pjesa e natyrës, por gjithashtu edhe e ndërthurur me një shërbim të mrekullueshëm edhe një eksperiencë unike që shoqërohet nga stafi i Haydarpaşa Palas. Ndërsa për sa i përket pjesës së komoditetit apo pjesës së sigurisë, duke qenë sepse ne jemi në një situatë ende pandemike, do donim shumë që të ishte post pandemike, por përsëri jemi në situatën e pandemisë dhe të gjitha kushtet apo masat e nevojshme të higjienës në përputhje me të gjitha kriteret të vendosura nga Ministria e Shëndetit e Turqisë janë të përmbushura për këtë rezort, që prej tashmë datës 15 mars, në cilën ka qenë dita e parë që është hapur për këtë sezon Haydarpaşa Palas, dhe ndaj është pikërisht vendi i duhur për të shijuar pushimet tuaja. And if there is anything you want to add, you are welcome. Regarding of the offer, maybe the offer of the day that you have for us. Before that, I want to explain some things as well about our hotel. And we are heating our pools, except the main pool, in May, April, March, October, and November as well. We are heating the pools. And our standard rooms minimum capacity, minimum meter square is 28-30 meter square. And this is important for us. And we are serving as well the import drinks, well-known import drinks as a whiskey, as a vodka, as a beer as well, like this. And minibar is filling every day with beer, coke, water, and everything like this. And as I said, it's 24 hours ultra all-inclusive. I want to add that one as the additional. And for the customers who are coming from Albania, we are giving the discount up to 30%. 30%? Yes. This is a perfect news. Thank you a lot. Thank you so much. Thank you. It was a pleasure having you here in the Offer of the Day show, and maybe we will see in further cases. Thank you so much also. We are proud, and also we are happy to see you in our resort site with the video as well. Even though virtually it was nice. We are welcoming for all Albanian to here. Thank you a lot. Pyetja e fundit në fakt lidhej gjithashtu me eksperiencën. Pra nëse ka diçka që do duhet të shtohej pikërisht për Haydarpaşa Palas apo edhe për ofertën e ditës, sepse është ajo pyetja të cilën ne kemi me shumë fanatizëm në të gjitha lidhjet që bëjmë të drejtë për drejta nëpërmjet Skype-it nga studioja e oferta e ditës me të gjithë menaxherët në rezortet përkatëse. E nisim me konceptin ultra all inclusive. Pra është ultra all inclusive në të 24 orët. Çdo gjë është e përfshirë brenda çmimit që ju paguani, pra brenda vlerës të cilën e kemi në ofertën e ditës. Është një vlerë e mirë për të shijuar gjithçka që do të mund të gjeni, pishina e cila është rinovuar, pra është e re, e vendosur, e hapur ose e inauguruar në prill, maj dhe më pas në vazhdim. Është një pishinë e cila është një facilitet tjetër i shtuar, një ambient akoma edhe më shumë ku do të mund të relaksoheni dhe të qetësoheni, por gjithashtu do të keni mundësinë edhe për të shijuar pijet e ndryshme në bare, pra janë pije të importuara, të cilat nuk lëvizin nga kualiteti, sepse mundet që në rezorte të tjera mundet të keni hasur edhe ndonjë pije e cila është jashtë brendit origjinal, pra pije të cilat janë të vendit. Jo, janë pije të importuara në origjinalitetin e tyre, kështu që do të mund të shijoni edhe këtë pjesë. Dhe gjithashtu do të keni mundësinë edhe për të përfituar ofertën e cila na u pohua nga menaxheri i Haydarpaşa Palas, zoti Ashkën, dhe na tha 30% ulje. Pra është vlera prej 30% e reduktuar në çmimin që ju përfitoni në rast se rezervoni pushimet tuaja në këtë resort sot apo nesër nëpërmjet një telefonate në numrin që është i afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar Vas Member. Do të mund shijoni ambientet e brendshme të Haydarpaşa me dhoma mjaft komode, por gjithashtu edhe ambientet e brendshme si hollet,
të cilët janë të kuruar dhe të arreduar deri në detaje. Ne shohim disa prej pamjeve, por do të shihni shumë çka në rast se do të përfitoni nga oferta e vlefshme në një vlerë të mrekullueshme që Vastur Operator ka ofruar. Padyshim që Hajdar Pasha Palace nuk mbetet vetëm me kaq, por ka ambientet e jashtme në cilin ju do të mund të shijoni pishinat e ndryshme, kompleksin e pishinave apo edhe plazhin privat i cili do të jetë në dispozicionin tuaj për të shijuar atë freskinë e detit, për të hequr temperaturat e larta të verës, të cilat kanë filluar dhe kanë disa ditë dhe padyshim që ne do donim shumë që të ishim në këtë çaste pranë plazhit fantastik të Hajdar Pasha Palace, dhe më pas do të keni mundësinë gjithashtu që pasi të freskoheni edhe të shijoni pjesën e pishinës apo edhe detit, të keni mundësinë për të shijuar aquaparkun fantastik, shumë ngjyrash të mrekullueshëm i cili ofrohet në Hajdar Pasha Palace. Kemi fotot ilustruese, janë një sër rrëshqisesh të cilat do të mund të aksesohen edhe nga të rriturit edhe nga të vegjëlit në orare të ndryshme të cilat do të japin mundësinë për të shijuar adrenalinën dhe energjinë e nevojshme gjatë ditës, por padyshim që do të kemi edhe një sër aktivitetesh qoftë për fëmijët në klubet përkatëse, ku së bashku me animatorët do të mësojnë të pikturojnë, të realizojnë një sër lojrash apo edhe sportash, dhe padyshim edhe të rriturit do të kenë mundësinë për të relaksuar në spanë e këtij rezorti me trajtime të ndryshme qoftë masazhit, banjës turke apo edhe një sër trajtimesh të tjera të cilat stafi i kualifikuar i spas së Hajdar Pasha Palace ju mundson për të shijuar edhe për të shtensionuar çdo muskull. Padyshim që nuk duhet harruar që është edhe pjesa e fitnessit, pasi keni marrë një sër kalorish në restorantet edhe ushqimin fantastik që do të mund të gjeni në Hajdar Pasha Palace, do të keni mundësinë gjithashtu edhe për të hequr ato kaloritë e tepërta në fitnessin e këtij rezorti. Për të gjithë ata të cilët janë strikt me regjimin e tyre, sepse një pjesë tjetër në cilin bëj pjesë edhe unë, një pjesë tjetër personazh duan të shijojnë pushimet e tyre dhe më pas kur të kthehen të mendojnë për ato kilet edhe kaloritë e tepërta. Kështu që do të jetë një eksperiencë fantastike. Jam e bindur që do të mund ta shijoni në rast se do të përfitoni nga një ofertë siç është kjo e sotshme në një vlerë prej 699 euro për person, por megjithatë, për detaje të mëtejshme unë po ju lë në shoqërinë e materialit prezantues dhe më pas do të rikthehemi përsëri në studio së bashku. Hajdar Pasha Palace. Një prej komplekseve më luksoze të Alanias është Hajdar Pasha Palace, me 5 yje i hapur për herë të parë në 2016-ën. Ky rezort luksos do t'ju mirëpresi në një atmosferë të manitshme të ish stacionit hekurudhor Hajdar Pasha. Hajdar Pasha Palace është vetëm pak metra larg nga plazhi, 100 km nga aeroporti i Antalyas dhe 35 km larg nga qendra e qytetit Alania. Hajdar Pasha Palace ofron për mysafirët gjithsej 496 dhoma shumë luksoze, komode dhe ultra moderne. Hoteli ka 5 tipe dhomash: dhomat standarde, familjare, suitat familjare dhe dhomat ekonomike, e 4 dhoma për personat me nevojat veçanta. Të gjitha dhomat kanë balkonin ku mund të shijoni pamje nga parku madhështor. Dhomat janë të pajisura me çdo detaj për të kaluar pushimet më të këndshme që keni përjetuar ndonjëherë. Me plazhin e tip privat, pishinat, dhomat komforte, suitat dhe vilat, restorantet dhe baret, hoteli ju premton ditë relaksi të kompletuara. Në hotel, ju do të gjeni argëtime të ndryshme të përshtatura për të gjitha moshat, si aktivitete për fëmijë, pishinë për fëmijë, mini klub, animacione të ndryshme, qendër fitnessi dhe aktivitete të ndryshme sportive, si gjimnastik në ujë, basketbol, volejboll në plazh, tenis, bilardo, aerobi dhe të gjitha sportet e ujit. Ndërkohë, kur vjen ora e ushqimit, kuzhina e hotelit do t'ju bëjë që të shtoni pak në peshë nga shumëllojshmëria e pjatave të servirura. Hoteli operon me shërbimin all inclusive dhe në të ju do të gjeni një shumëllojshmëri gatimesh tradicionale turke, aziatike dhe ndërkombëtare, pa lënë pas gatimet e produkteve të detit. Hajdar Pasha Palace ka 8 lloje baresh, secili është komod, luksos dhe ultra modern në stilin e tij. Në secilin prej tyre mund të shijoni pije dhe koktejle fantastike, duke i dhënë ngjyra dhe energji pushimeve me 5 yje të kësaj vere.
Kështu ndoqëm edhe materialin prezantues të Hajdar Pasha Palace, pallatin mbretëror ku do të mund të kaloni 6 ditë të plota në shërbimin all inclusive në një vlerë të mrekullueshme nga 899 euro në 699 euro. Edhe gjithmonë mundohem ta theksoj këtë pjesën e çmimit sepse dihet që jo të gjithë kemi mundësinë për atë buxhetin tepër bujar ku do të mund të shpenzojmë pafund. Kështu që kjo është një mundësi e mirë që në një vlerë prej 699 euro për person të shijoni 6 ditë të plota në Hajdar Pasha Palace. Format e rezervimit ju i dini se cilat janë nëpërmjet një telefonate në numrin 069 70 13 31 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar Vas Member, duke mos harruar që do të niseni nga Tirana drejt Antalyas në një udhëtim komod me charter në datën 4 gusht. Nga këtu në studion e Premium Channel mbetet vetëm për t'ju uruar ditë të këndshme dhe gjithashtu do të rishihemi në episodet e radhës.